Zasiadam. Dhe tani, Enkel Demi, Greta Togane dhe Glen Laknori sjellin Kape Renën. Sa herë shoh Egin duket si Arkani. Nuk e di pse. Si Arkani apo Tarkani? Tarkani, mfal si e kam, se Arkani është një shpifur. Kemë 2 dyshe me 2 peshë. Po 5 me 2 dyshe dhe 1 nishe. Ta rregullojnë vetëm më thit parë. Bile bile kafa të tu jara shka. Kuzukara. Po, më pëlqeu, më pëlqeu. A shka dallën birçë çe pambuklu? Po, po, jeni të folën turqisht. Si të duash ti? Kjo është arsyeja që po ju dëgjojnë Prizren, sepse atje ka turq të cilët nuk dinë fjalën turqisht. Jo, ne po flasim. Ose ka shqiptar që shitën si turq, po turqishtan. Aha. E këthejmë dhe në greqisht. E pëmë në stafmos, a bello qipi. Ka tishtë sen së shpiti shas. Ne e bëjmë këto. E stafcioni tjetër, a bello qipi. E kuptova. E pëmë në stafmos. Paragalo? Tipo ta, nas të kalla, mja hara e si. Fjalla shpresa më pëlqen më tepër në greqisht. Se di. Nuk merre mund me kështu. Ishte me hile. Me lule lakra me kështu. Ishte me hile, okay, jam e sigur që e di. Jemi në Kaverenën. Po, në ditën ndërkombëtare të monumenteve dhe trashëgimisë kulturore, ne zgjodhëm ta nisim turqisht dhe greqisht. Po, prapo, kjo është. Po, ato vin monumentet. Dita e monumenteve. Përshëndesim monumentin Albin Kurtit, po duje. Patjetër, patjetër. Albin Kurti apo Kurto? Jo, është tjetër, më vonë, është tjetër, më vonë. Kemi shumë për të folur sot. Ore, pash një foto të Albinit, bën botoksi më? Bravo i qofu, po le po zoti. Vërtet? Po vërtet apo ka perrena? S'kishte rrugë balli. Po flokët i kanë mbjell. Opinionistët e reality show bëjnë botox. Çfarë fletë re? Më shikoj erë afër. A dhe si Tarkanin dukesh? Si Tarkanin gjatë? Jo, ke, unë se besoj për ty. Aha. Nuk e besoj. Ti as grim nuk vendos. Nuk kam dëgjuar. E bën nga brenda botoksi, nuk e bën nga jashtë. Mos haroni që nuk dëgjoheni vetëm në Club FM Shqipëri dhe Club FM Kosovë, por kudo në Malzi, në Maqedoninë e Veriut dhe fal aplikacionit tonë Radio Club FM, dëgjohemi në Europën Juglindore, Jug Perëndimore, në Europën Veriore, Qendrore dhe me hise edhe në Europën Jugore. Dhe në lagështirën e Dubajit. Po. Lagështirën e Dubajit. Kemi dëgjues në ishujt Fiji. Ata janë të preferuarit ta, në fakt, nuk supozohet të bëjmë kështu përjashtime diferencime. Dhe përshëndesim gjithë audiencën tonë të përmbytur në Dubai, my love. Sa të peshë kishin dalë mrena qytet më. Po sepse ato e provokojnë vetë shiun, dhe ta shi këthejt më mërangë. E ka të shikë detë qionë. Po përse se përmbytën e këtu? Nuk është rengë? Jo, në rastin e përmbytëve po. Dakor, ok. Se shiun e bëjë si shkeme të atë. Kishin 75 vjetë pa u përmbytur. Po, pse se marrin për backup? Po, pra, mund të kanë gjitha. Sa herë duan të lagen, marrin të tonin. Me siguri. Shkon. Ndërkohë që Kape Renën është një program i prodhuar nga Radio Club FM në bashkëpunim me Faktoje dhe me mbështetjen e Bashkimit Evropian. Kote Egit, kam vrarë ndonjëherë, ke vdekur ndonjëherë? Jo. E ke provu? Deri tani jo akoma. Gjunaf. Jo, po çat duhet ma bëj dikush vëlla. Duhet ta bëj çamir që e ke ti më shoku. Jo, po për shembull, po më ka ardhi ka vdekje herë. Oh. Mbani mend ti urdhëq apo jo? Po, po to vdesin dhe rrin me ishull bashkulla. Po, po. Se gjen do ti. Thuhet si ndohen letrat këtyre. Thuhet që ai që luan tani Paul McCartney, se është tip kaskadori, domethënë, ai është avatar, domethënë, sepse Paul McCartney për shembull, hier pas ka vdekur, para se ta merrte hyu lart, pas ka vdekur Sean Connery. Oh, po Sean Connery pas ka vdekur 93. Nga herë kam vdekur. Kur linda unë? Unë jam Sean Connery, më duket. Çaje në horoskop Sean Connery. Po, po, një herë tjetër pas ka vdekur edhe Tom Cruise. Çfarë flet ti? Ai aty mirë të bëj. Po këto dhe votojnë valla. Këto dhe votojnë pas vdekjes. Po nuk e di. Ai di atë plagun i cili priste tek dera e qendrës votimit. Zotrinë e moshës së tretë, jo plakun. Donë me taku gruan kishte 4 vjet që kishte vdekur, po votonte gjithmonë. Po pra, do të shpesh në Shqipëri që pas vdekjes që njerëzit votojnë. Dhe ai priste të vetë vite gryja për votim. Po, që takoi si përfundim. E takoi te noteri. Mirë se ishin të ftuar dhe kryshme i dasëm. E në fakt në Shqipëri vërtet ndodh shpesh, domethënë, edhe për votime, edhe për dhe jetojnë të lumtur pas vdekjes. Edhe për pensionin në pak raste, sikur ç'a pensioni. Por e pat se ç'kishte ndodhur në fakt në një vend në Brazil, duke George Clooney. Po pra. Jo atë, jo. Kaperen. Okej, na qetësove. Po paska vdek me shoftë në internet. Po diku në Brazil më duket një zonjë kishte shkuar me xhaxhan e vet, i cili kishte pak orë që kishte ndruar jetë, për ta detyruar atë të firmoste një farë kredie, diku te 3000 euro. Nuk e di.
nuk e dia e pa, domethënë, se në mediat shqiptare nuk ishte aspekt censur për këtë lloj lani, për këtë lloj historie. Ishte karroz xhaxhaj vetëm. Përse xhaxhaj është i zbeti, ishte pyetja. Aha, po i ka bën grimë. Si ata opinionistët e Ria dhe Dishon. Se e tham vetë këtë lajmi dhe u fix, siç e thënë thash dur ka bër grimë. Me siguri. Pas kemi qenë me imenje. Me siguri, kur dua të kur dua të vi ajo dita, se do vi, dikur do vi, e kam gjetë grimierin. Po mund lakon? Jo, atë gocën e Vision Plusit që më nxjerr televizor. Po, bravo. Janë të mirë ato, në fakt, jetës i përshëndesim. Në qofë se doni me ditë se kur ka vdekje dhe Beyoncé se pas ka vdekje erë. Po, Beyoncé për mua është njësoj me Tom Cruise. Më falë lutëm, po kam gjithë shkryta në internet. Lojët e vdekjeve? Për kush ka vdekur? E shkryta shumë thjeshtë, The Death, VIP, Fake News. E di sa pas ka vdekje, pas ka vdekje. Gjithë pas ka vdekje, gjithë o vipat. Pas ka vdekje, një e Gjene Hackman, kur vdikë? Në fundit, pas ka vdekje interesante këto. Po. Dhe i famshmi The Rock, Dwayne Johnson. Ja, Dwayne Johnson. Jam gjithë në ishull. Wow. Jam gjithë në ishull. Di çamo beti jam duke botani. Ata po dëgjojnë tani. Jo, është Michael Jackson. Ato i thotë toka është e shesht. Jeri dakord jemi. Dwayne Johnson është po stërvitje se e ka zakon ai. Me siguri. George Michael gjallë. Nisho, të bëhë balan dhe radhës. Po, thua që edhe Hitleri s'ka vdekë akoma. Ajo është në Argentinë. Është në Argentinë, dhe vëllë, i është bërë bari dy plëmë. Është në Argentinë, se edhe kjo papa ka Argentinë. Ajo që të mund ka dashur, dëndë të meri me... Papa Hitleri, për shumë. Mund t'ishte kërë e vepër. Varet, në që se përdojim inteligencën artificiale dhe vendosim një palë mustak, do është ta mund t'ingjaj. Unë jam e sigur që i gjanë. Do t'a provojmë. Do t'a provojmë. Për gallat. Po papa është gjallë, apo jo? Ore, kemi fillu këtë kaperenë nësot, apo po? Iku gjysë më lëllë. I kërkohë të ula. Na fali. Pa pritur dhe pa pamdyrë, azi. Po. Dhe për shembull, le ta nisim me punën tona bollu mbollë më tjerë. Pa tjetër, po, e vërtetë. Dhe kur kanë, në fund fali. Po, është procesi jetë të cikët. Në prill të 2017, e ke provu në jertë atuash fjallën prill dhe kap gjonë? Po, edhe unë. E kam provu. Pastor del. Uskuqja, kur e tha njëra ashtu, Greta nuk e ke idenë. Ate, në aprill të 2017, kur nisi për herë të parë nga puna inceneratori Elbasanit, kujtohet inceneratori Elbasanit. Përshëndesim. E kemi parë kur i kanë dhënë play. Ti e kanë inauguruar. Çfarë bën tani? Gjithë ata që ishin në inaugurim janë burg. Po inceneratori vet, pse sfutet burg vet? Qeveria mburrej se impianti do të shkulte kancerin mjedisor duke prodhuar energji nga plerat. Unë radh parë dua që çmimin letrar kombëtar ta marri ai që gjen metaforat e fjalimeve qeveritare. Okay, le ta hapim një sfidë. Plotësisht dakord. Kanceri qeveritar ishte kanceri mjedisor. Po. Ky dëgjohet fjala lidhe me këtë gjë. Po, kjo është e vërtetë. Se ti u dhënë poezi ndër gra e këto. Jo, vetëm kjo, po unë marr pjesë edhe në reality, kupton? Po jo, do. 6 vite më pas. Punon në radio. Po. 6 vite më pas. Si thonë femrat gjithkohës. Ore ky Gent Aziz, si mund të marrin telefon në këtë orë, po dëgjon radion këtu apo jo? Po përshëndesim Gentin. Ka alta ta vërtetoj që jemi live apo jo? E përshëndesim. Ja bën dame bullet site. Po, edhe reklama, edhe biznes familjar. 6 vite më pas, Elbasani ndodhet në prag të një katastrofe mjedisore. Jo, më ke gabim. Po kshu e thon. Ke gabim. Po më ndrej. Sepse inceneratori nuk punon. Nuk punon. Po pse më këto që po këto thonë që janë gjithë mbunë olla. Edhe prodhimi i energjisë së gjelbër i ngjan një ëndër të largët, se këta do digjnin plera do prodhojnë energji. Elektri nuk ka. Nuk ka për momentin, ë, për detaj vogël. Për muajin e 10 orë impianti i propunimit mbetjeve në Elbasan ka kaluar në remontin e radhës. Remont? Remont, apo ka punuar fortin? Ke blenë herë makinë herë në fund. Po. Ke ndryruar vaj filtra. Absolutisht po. Për të ka zgjat 2 orë ndryrimi vaj filtra. 2 ditë. Për remonti inceneratori sa zgjat? 10 vjeçar po. Mund të zgjas edhe më shumë se remont vjen nga remote, që ti punon nga shtëpia, edhe pse inceneratori nuk punon. Sa zgjut jemi gjeta. Tipike si grekët. Si grekët që kanë shpjegim për çdo fjalë. Duket që e ka burri shkrimtar. Duket. Po se më lidhni me burrin mua, bëjmë barazik ua kemi. Ku njeriu kur martohet nuk quhen më dy, quhen një. Mirë se flasim pastaj bash, flasim pastaj. Patjetër. Greta do të martohesh me mua po. Edhe mban bimin e burrit. Jo. Jeni dy të martuar, pse më ta? Unë pse i martuar jam akoma. Absolutisht. Çudi. Kaloj shpejt 9 vite keni. Ke kod ndryshosh, ke kod ndryshosh. Vetë bashkive të qarkut që po grumullohen pranë landfillit, po lartësojnë malin e plerave të patrajtuara. E po duhen male. Po lartësojnë malin. Për ekspertët e mjedisit situata është alarmante dhe kërkon ndërhyrje të njerëshme. Ekspert mjediset për sa zangurin. Okej. Çfarë do bëj ai vetëm? Çfarë do bëj ai vetëm trimëlu? Ai më ka dhe mua, ty nuk të ka. Unë zbulova që isha ekspert mjedisi. Kalova pas malin dhe thash:
Edhe po kush bëhet shoqëri? Malet bëhen me qëllim për shkak se nëse shpërthejmë një bombë atomike diku, sa më të lart atje në malet, aq më e mirë është mbrojtja e qytetit. Gjithashtu mali me malin piqet. A e dini kush i thotë gjitha këto? Ta faktojmë. Faktoja për fatë, po e dimë. Po ne s'kemi, nuk kemi kompani tjetër, me këto merremi. Nuk punon, këta pse punojnë? Nuk e di pra, nuk e di pse. Po rrogat i marrin më? Marrin më. Po shëqyrën pak të në të sipas qeverisë së gjeneratorit do të jepte zgjidhje mbledhjes grumbullimit të mbetjeve dhe do prodhonte energji të gjelbër përmes të trajtimit teknologjik të tyre. Domethënë tani ky është momenti që këta të faktojës bëjnë edhe kështu komedi. Me leje. Domethënë këtu jemi qeshme. Çfarë do të thënë energjia e gjelbërt? Kjo është pra, është batutë, është qeshme. Po është për qeshme, e kuptona. Mos harro metaforën kancer mjedisor, kanë lidhje. Gjeneratori Elbasanit kushtoi buxhetit shtetit 26 milion euro. Mirë, a më së pakën, pakën. Dhe është më i vogli me strehim pjanteve të planifikuar. Është më i vogli. Po i dyti kush është? Aktualisht, ky impiant është i vetmi që ka përfunduar nga tre kontakte dhe kushtues. Ora, këta faktorë çka kanë këta më? Çka kanë? Nuk u ri, nuk u. Po pse duan këta? Jo spaku, jo prokuroria, po saqme, nuk e di. Megjithatë, rezultatet e premtuara deri tani nuk janë mbajtur DC. Dhe edhe plerat janë bërë malë. Këtu dyshoj. Do dalin për hiking nga malet me plerat e Losant. Absolutisht po, po. Pra, dalim. Absolutisht po. Nuk është ide. E organizojmë, s'ka problem. E po çan këto historik kështu ata. Realitete la, çfarë problemi ka? Kështu është realiteti. Po duken si prralla, domethënë. Prallja është shumë e bukur, ato ndihmojnë imagjinatën. Po si duken si Tarkani sot. Ka guzukara. Ta me qira fjala dhe princ është gjallë. Të ka ishulli. Po pra, e tham pra shpare. E dinë në përshëndetëm që në krye të programit. E, kuptoha. Cili princo? Që ka bërë filmin atë këngën Kiss. A, i muzikant. Tom Jones. Tom Jones, ka shkujtë është gjallë. Tom Jones ma logo e lë gjenka laja. Po, pra. Tom Jones ma logo? Okej, okej. Atëherë, për kemi një quiz në këto. Njerëzit mund të fitojnë dhurata këto. Do të kemi një orë Roman Song nga Rivaldi Watches. Për wow, kjo ora e igit, ma nuk e di, ma na eklipsoi shikimi fare. Është kush e zindur tjera siç kemi veshur dhe ne të treja? Po, absolutisht jemi të tre me çmimi. Breshive, breshive. Çshpëdibe, apo di apo don. Po meriton. Do të lexojmë një lajm, lidhet me showbizin, në fakt dhe me Katy Perry. Nga ka hyrë një bëjë. Do ta zgjidhim këtë situatë. Po ndërkohë, varianti im lidhur me një histori që lidhet me Katy Perry dhe ka qenë shumë virale para pak kohësh, është ky. Para disa kohësh, ylli i popit, Katy Perry, u vendos në qendër të thashethemeve se kishte humbur kontrollin e qepallës, e cila kishte mbyllur syrin e djathtë gjatë një koncerti, duke i lënë të tërë pa fjalë. Para disa kohësh, vetë Katy Perry theu heshtje në lidhje me incidentin, artisti e qetësoi të gjithë duke thënë se ai moment, te jetë i çuditshëm, ishte pjesë e showt. Ajo nuk ka asnjë problem me syt, qepallat, vetullat, çuka, kodra, brinje, gërgje. Por e përdori këtë moment për të promovuar eventet e tjera të saj që i presin publikun në të ardhmen. Wow, do thoni ju, se qysh, mund të ketë hapësirë për diskutim. Por e sot, do më thëmë, por e ki po. Ajo kënga e fashë popullore, tak me sy, tak me qepallë. Mënë bënda për jo. Qaj e prap, more cigan, një melodi për fukara. Kjo është këngë. Mos e nxiri YouTube këtë se ta blokon. Doli prapë e miza, doli të problem. Në preferencë, pa tjetër në qofë se ti mundë, për të se bënd dot. Të kujtë? Më ka ngellë fiksim, qim peka. E s'di me bërë. Pra, nuk di me bërë. Më ka ngellë fiksim. Jo s'di me bërë. Po fevzi unë që kam unë fiksim? Po s'ka, nuk jemi tonë do. Nuk jemi tonë. Dikush ka ngellë fiksim është një drejtus i famshëm televizive edhe komedian shumë i famshëm. Egi i thonë. A, po jemë që, të bëjë vetën, më të ashtë të bëjë vetën. Po, pra, të ashtë të bëjë si pas në rëstimi. Ja, se bëjë dotë. Se bëjë dotë, nuk e bëjë dotë. Ka mund buskush. Oke, të lyje. E bëjë, të se ka problem. Para disa kohë është ylli i popit, Katy Perry, u vendos në qëndër të thashe themeve. Pas i humbi kontrolin e qepalës, e cila i rasi ka pak mbisyrin e djath, gjatë një koncerti duke i lën pa fjalë të tërë. Vetë Katy Perry theu heshtje në lidhje me incidentin, por pa sukses. Analistët e imazheve folën me mjekët e specializuar, të cilët, duke parë pamjet, arritën në përfundimin se artistja duhet të shkojë tek një mjek neurolog i specializuar, pasi po rrezikon sëmundje cerebrale të natyrës serioze. Kush është duke gënjur? Po na gënjen Greta apo na po na gënjen Egi? 069 20 70 222 për Shqipërinë dhe 038
34, 95, 51, 144 ose plus 38, nuk ka rëndësi. Po, po, po. Okay. I tham të tëra, pra më tepër se kaq më shumë emisioni mbaroi. Ikim. Po, aq më. Jo, jo. Njerëzit shkruajnë këtu, vinin i marrin përgjigje nesër dhe marrin orat. Po, pra, po. A do të kishte kuptim ka Perrenën pa një lajm të rrem nga ekonomia? No. Wow. No. Ekonomia është gjithmonë rritje. Në fund të vitit të shkuar, ish drejtori i autoritetit rrugor shqiptar, Eviz Berberi, premtoi është këngëtar Eviz Berberi. Çaje, prit, dajo, dajo, Gjani. O, Egit, lutem se gati. Ai premtoi se puna për zgjerimin e rrugës Tiranë-Durrës do të niste këtë pranver. Verifikimet e faktoje, bo, tregojnë se puna në terren ende s'ka nisur, po ndërkohë autoriteti rrugor e ka çelur tenderin për fazën e parë të projektit. U bë interesante. Sipas ARSH, zgjerimi rrot fortat but. Me të fortë. Të fortë. ARSH. Autoriteti i rrugëve ose gështenjësh. Autoriteti rrugor shqiptar. Ose i rrugor shqiptar me rrot fort. Sipas tyre, pra zgjerimi i 5 kilometrave të parë të aksit Tiranë-Durrës do të nis brenda këtij viti kur qeveria ju rikthye planeve për zgjerimin e rrugës Tiranë-Durrës fund vitin e shkuar. Drejtori Berberi premtonte se punimet do të nisnin këtë pranverë. Në terren nuk ka asnjë shenjë punimesh për ndërhyrjen që parashikon zgjerimin e aksit Tiranë-Durrës. Po nuk ka ardhur pranverë akoma, është dimër. Po, këto zonjat e moshës së 3 aprillit. Plaçkat. Me marrë ti tani. Ka dy lloje njerëzish. Okej. ARSH bën me dije se punimet pritet të nisin brenda këtij viti. Po ndryshe çfarë u premtua vitin e shkuar. Punimet për zgjerimin e rrugës Tiranë-Durrës pritet të fillojnë brenda vitit 2024. Prit neska, prit neska. Okay. Prit gomar të mbi ARSH. Kështu ka pohuar ARSH në një përgjigje zyrtare për faktoje. Teksa saktëson se bëhet prapë. Prapë këta, më çajën këta të faktorët. Ora këto faktorët me taksat tona bankë? Po, po, jo, mërë burfare, asin le nga netë. Po, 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 po. Ndërkohë këta saktësojnë se bëhet fjalë për fazën e parë të zgjerimit të rrugës. Okay. Si pas ARSH-s, projekti për zgjerimin e 38 kilometrave nga Tirana në Zur... ARSH-me Rotfort, besoj? Besoj ishte shumë e qartë, po si ARA. Nga Tirana në Durrës, në total kërkon 218 milion euro. Kaq pak? Pak më pak, 26 ishte ai inceneratori i vogël. Plus minus. Po çfarë ndodh në fillim të këtij muaji? Në lek xhepi kemë vete? Kam, ja blali, për to gëzim. Jo, e kemi këtë tenderin. Okay. ARSH çeli tenderin për dy faza të tjera të kësaj rruge. Sipas dokumenteve të publikuar në Agjencinë e Prokurimit Publik, APP, fondi limiti tenderit për fazën e parë është vetëm APP si aplikacioni. Fondi limiti tenderi për fazën e parë ishte 16 milion euro. Këto konsiderohen kështu me buxhet vogël, më duket, ndërsa afati punimeve do të ishte 24 muaj. Bukur. Punimet për zgjerimin e rrugës që lidh Tiranën me Durrësin do të nisin brenda aktivitetit orë do nisin apo jo? Ma pritet, kalon fund direkt. Megjithëse puna në terren ende s'ka nisur, ARSH ka çelur tenderin për fazën e parë të projektit. Ndaj premtimin e ish drejtorit të ARSH, ne do ta kategorizojmë si pjesërisht të mbajtur. Si ka thënë Platoja, jo, e di se ti referoj kësaj që sapo tha Greta. Platoja ka thënë e rëndësishme është gjithmonë fillimi. Fillimi mbar, po po. Gjithmonë përderisa s'ka fillim, jemi rrugë të mbar. E ka simpatin ton atëherë. Si projekt mirë është, po. Edhe për të bërë një video, po puna është kur fillon. Ne paska tek edhe Russell Crowe. Çfarë fleti, po, mos është shumë e rëndë kjo, valla. Ftove gjin. Okej, ai thjesht shtoi ca në pesh. Ah, mirë, po të lutem të bëv vllajt tash. Paska vdek dhe Hilary Duff hier. U largë zot Brad Pitt paska dëgjuar po mos po shef numratorin telefonik ti po i vdes gjithëra. Po kanë shkruajt më valla, nuk është fare. Sa po sikë numratorin po vdes njerëzit kot. Po pra, jo më jo, po ora them e kërkova në internet, jo për gjë domethënë. Ah, okay, në rregull. The Death shkruajta VIP, ke parasysh BB VIP, ferma VIP e diçka. Po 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 po. Dhe fake news, dorën gjithë që kanë të gjitha ata vetë. Kanë të. E përcishmë shjetojnë tash. Po po po, por mos haroni sepse ky është momenti i dur për ta thënë kisha më rak sepse është si thua është një mesazh profesional. Pa hë, pa hë. Monarkia është një sistem tashmë i tekaluar. Oh. Po po po, këtë ka thënë presidenti ynë BB. BB. Bedrem Bedrej. Po bra. Po mirë, domethënë është më monarkia kështu si jashtë mode demode. Prandaj francezët, prandaj francezët ja pren kokën mbretit. Lexohet tani si një francez. Atëre 069 20 70 222 vazhdoj me lajmin e tretë. Dhe plus 383 49 55 11 44. Albin Kurti nuk i është kundë përgjigju. Ja më jam to epokë. Mos e bëj si dushmë. Mos do rit bëj Macronin tashun.
Albin Kurti nuk është, nuk është bukur ajo, Albin Kurti. Albin Kurti nuk jesh kund të përgjigjur zëvendës kryeministit e Maqedonisë Veriut Ahtan Grubi. Grubi. Video me dhe mbishkimin Albini i kundëgjigjet kundëpërgjigjet Ahtan Grubit janë të rreme. Tani vazhdo. Okay. Si BB. Okej. Okay. Fjalimi i Albin Kurti që flet për politikanët shqiptar është bërë në vitin 2019 dhe nuk është kundërpërgjigje për Ahtan Grubin. Zëvendër kryeministrin e Maqedonisë së Veriut ose Veriore. Po, pra. Kurse fjalimi i Grubit është pjesë e kësaj video, është realizuar në vitin 2024 në fushatën elektorale të koalicionit Fronti Europian. Me datën 19 prill, faqja në Facebook Busulla Politike. E ka thënë herë prill duke kap gjuhë? Po e kam thënë, të thash del pastor. Fal, arro. Unë s'e kam gjuar. Okej. Ta bëj lali kur të futen reklamë. Okej. Busulla Politike ka publikuar një video në të cilën shihet kryeministri Albin Kurti në një tufu bifim duke u drejtuar simpatizantëve të tij. Me këtë video është vendosur mbishkrimi Albini i kundërpërgjigjet Ahtan Grubit. Po ku ka kohë me u përgjigj Albini? Domthonë me gjithë sepse punon normal, ka të drejtën e vet. Video fillon thot me një fjalë të zëvendës kryeministrit të parë në Maqedoninë e Veriut, Ahtan Grubi, i cili thot: "Kur jemi ne, jemi afa me Ferikin Fërvën, Amerikën domethënë. Kur jemi ne thot, jemi Evropën." Ndërsa videoja vazhdon më tej me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, i cili na pas kërka. Na paskër ka thënë. Paskër ka thënë si të nin një politikan shqiptar të thanë Amelika, Amelika. Dije që u korruptu. Ma si ta dijosh, një korruptu që e thot këta pra, Amelika, Amelika, dhe me ta tanë të thonë gjithë. Italia me ka gja, po, me ka gja, po, me ka gja. Po, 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 e thot Amelika, Amelika se është tifos me Interin. Po qa inda. Ah, okay. Kryptometri, Roni, ose krypometri, për ta verifikuar këtë pretendim të kësaj faqeje. Po çfarë janë këta kryptometrit shumë? Po çfarë janë? Shumë siklesëm. Po këto paguam me taksat tona? Jo, më burrasi. S'e them emri fare. S'e them. Po thuaj. Që ka të kryefjalë kësaj fjalie. Po që ka të poshtë shumë këta kryptometrit. Po po po. Kryptometri do të thënë për ta verifikuar këtë pretendim të kësaj faqe, ka pyetur zëdhënësin e lëvizjes vetëvendosje Arlind Manxhuka. Po pse më duhet më pyet Arlind? Tha se pse them për mendim. Po çfarë bëjon vllai dashur? Unë thjesht po i referon, po citoj. Nëse Kurti është kundërpërgjigjur grupit Manxhuka. Manxhuka. Për krypometer tha se kjo nuk qëndron. Ky fjallim i Kurtit është bërë në fushatër kunder pan hajnis. Dhe nuk ka lidhje me atë që është e theksuar më lartë, thuhet në përgjigjen e Manxhukës të datës 12 prill. Ti si mendon, ky zoti Manxhuka e ka thënë ndonjëherë prill duke kap gjuhën? Së di më, shkrujmë se ti e ke mirë me këto. Po, pra, shkruaj s'ka asgjë të keqe. Ti shkrim ty atë krypometrin, me siguri, me siguri. Megjithatë Albinin ka filluar ta ngatroj shumë, ëh. Ora ka vënë pak barkë më duket. Jo. Është Albini, po duket se po, por ai është rinuar. Ai nuk ka më burr. Po i lë flokët sekretarin? Jo. S'ka nevojë, po nuk i lave flokët, bëhen me yndyrë vet. Jo, po duket se i merr nga herë, i merr buja e gërballit. Jo, e ka një si nuancë nero blu. Nero blu. Nero blu, ato me këto gjyrat unë. Unë kam pasur ëndër për herë që ta kisha atë gjyrë da. Po pse si bën nero blu? Po si s'më dalin, duhet ta pres, duhet ta pres. Albini, çfarë numër boje për dorë? Po se luli. Po pra, luli po. Po që merr një balli më shumë se flokët. Se i është duke lypur shumë me furça, i bie telefonin dhe kthe kokën. Po jam zot, hop, ja merr ajo furça. Ai të vaje. Në Instagram, a? Apo s'janë të bëra 24 orë që më zor dalin. Ka momentin njerëz që të paktën mund të jenë zgjuar në këtë moment dhe po na dëgjojnë. Okej, drejt, ja, dëryra jote ishte shumë e tij. Respekt për gjithë ato që lyn flokët, por jo vetullat. Atëre, Greta, vazhdojmë më tejtë, përdojmë se po në shkatroni emisionin. Unë doja të rikujtoja një quiz që kemi aktiv në këto momente dhe ju mund bëjni fitues i një ore nga Rivaldi Watches, si të mesajët ka njësur, dhe ju duhet gjeni cili ka gënjyër unë apo Egi. Varianti rem është aji, ku Katy Perry-t i ra që pala, pa dijenin e saj, apo aji, ku ajo ka nevojë për një vizitë tek mjeku për fajet e qepallës. Po, pra. Mjeku si neurolog. Neurolog. Po, pra, po, pra. Po. E kishte gjetë bukur, edhe si. Po, edhe pse duhet cerebral, jo cerebral. Po, punova pak rreth kësaj. Pse si e thashëm cerebral? Apo si ç'është shkruar? Okej. Okay. Atëherë, më që jemi tek Albin Kurti, domethënë. Mi të bëj shumë fata. Albin Kurti, patjetër, patjetër. E kam takuar në rrugë vite bute fushat në Tiranë. Jo, kam mohbet me Albin. Po ti të takon apo? Po të takohemi ne, ja, ndonjë tjetrit tek shumë rrah. Po, po, po. Se ke pyetur për flokët? Mirë.
radhës tjetër. Tani janë ca gjëra, nuk futen dot në jetën private të tjerë. Po dhe miqësia këtu do të ndodhë. Jo edhe njerëz tjerë. Shikoj, floku nuk është të tipon mësh me thashë them, është thjesht një dukuri e natyrshme, është e pjesë e jashtme. Kam pyetur shefa dhe e komenton. Kam pyetur Fevzon, për shembull thash me ç'a boje ly flokët, mla pa përgjigje. Është kanë gjen hatër si atë, ka 2 vjet. Më fal, është ti kesh 3 gjinj, duken 3 gjinj, nuk është se po i shpik njeriu, duke un po paske 3 gjinj, kaq shumë thjesht. Pse ja ke thon dokujt ç'e ka? Po si ka par pra, sapo ti keni ja them s'ka asgjë të keqe. Që janë gjëra të tjera, ka perën, ka patjetër që bëj. Op, e kapa. Mos haroni që nuk dëgjoni vetëm në Club FM, Club FM Kosov, po kudo, kudo, kudo. Domethënë shijojnë kudo. Spektakli i pinguinëve Bebusha në Alaska kishte fal këtij program. E pashë burën edhe këtë. Mos haroni ky program prodhohet nga Club FM me bashkëpunimin e Faktoje. Në mbështetjen e Bashkimit Evropian. Wow. Et sa vdeksha. Jo për ty, jo për 5000 lekësha. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk ka thënë asnjëherë do të kërkojë nga të gjitha vendet e Bashkimit Evropian që mërgjimtarët tan t'i kthejnë në Kosovë. Mjaft kanë punuar në shtetet armike të Kosovës dhe në shkrimi Albin Kurtoviç. Shtetet armike të Kosovës. Është shumë histori. Postimi që janë vesh këtë deklaratë të Kurtit është i rrem. Çfarë fletim? Po. Kurti nuk i ka bërë kur thirrje vendeve të BE-s që t'i kthejnë kosovarët në shtëpi. Më 8 prill, faqja e Facebookut Komente Politike, këto faqe të rëndësishme këto, nuk janë, ka publikuar një fotografi të kryeministit të Kosovës Albin Kurti me citatin: "Do të kërkoj nga të gjitha vendet e Bashkimit Albin Kurtoviç." Po drejtohu jo kosovarëve vetëm. Po pse do Kurtoviç ti? Baba më sa ka bërë pra deklaratë, jo, ja thon, ja thon që jesi serb, domethënë tona po jo, si fleti gjallë. Arkani Tarkani, ke parasysh apo jo? Domethënë po Tarkani është ai kiskis. Bile bile ka fatë të tuaja. Sidomos puthin të tuaj kam gjithmonë para buzëve. Patjetër, patjetër, patjetër. Krypometër. Prap me këtë mo. Po mos e thuaj valla. Sa i krypin lajmet. Po zëvendësojmë një gjë tjetër. Krypsha kokën, zëvendësojmë një gjë tjetër. S'ka asgjë të keqe. Krypometër, fillimisht ka kontrolluar profilin zyrtar të kryeministit Albin Kurtin në Facebook, se është deklaratë shqetësuese, thotë kryetari i qeverisë, i ktheheni gjithë gjë. Është shqetësuese. Sigurisht babai kombet. Po aty Kurti nuk ka bërë dy posti fare, fare të kësaj natyre. Po fare. Ai kish publikuar vetëm një balsam flokësh. Absolut, absolut. Mos po flasim shumë për Albin Kurtin dhe për kosmetikën e tij. Pse mos flasim? Okej, rregull, po flas për figurën publike. Jo, mos them, mos po japim më shumë boj flokësh se sa po merr vet ai. Në lidhje me këtë krypometër. Prap, ka kontaktuar edhe me zëdhënësin e qeverisë Kosovës për parim kryezio. Ora sa zëdhënësa kam? Nuk e di, po përparim është një fjalë shumë e përdorur. Përparim po. I cili ka mohuar që diçka e tillë është thënë nga kryeministri Kurti. Domethënë kjo është pak a shumë ajo. Se edhe me këtë të bish në qafë kohë, domethënë. Po. Kam intervistuar një këtë çunin e krypometrit. Vërtet? 2 metra e caj, thash do lym basketbol. Po më tha mu ti e topi. Më shifte ka lart, është e frikshme. Po pra, po. Si tha për ty ti e top, pse s'u themu? Tak sta lidh gonçe këtë rrezë tërë. Ne mua Akeli. Nëse e rëndësishme është që jeni duke dëgjuar Kape Renën dhe un them të marrin pak frym. Kape Renën me Kelin, Gretën dhe Egin, çdo të njëjtë, nga ora 16 deri në 17 në Radio Club FM Shqipëri dhe Kosovë. Kape Renën. Rikthehemi në Kaperena për ditën e sotme. Jemi në transmetim të drejtë për së drejtë në radio kombëtare Club FM në 0692070222. Xhakela Malet top tiraçi Ballënca dhe në dhe afrohet Pedro Smart topin por jemi në Club FM Kosovë në të njëjtën kohë në ç'a numri ishim plus 383 49 55 11 44 mund të na shkruajnë nga Kosova. Po duhet të na mund se si e keni thënë me gjendje. Such a British move accent. Really? Are we about to move? Ndërkohë doja vetëm të theksoja që kushdo që denjon të marr të dërgoj një mesazh në numrat e sipër përmendur prej nesh, duhet të specifikoj, unë mendoj se varianti i rrem është ai që thotë Iki ose ai që thotë Greta. Okay, varianti i rrem, ne kapim rrem. Orën Rivaldi Watches, lutem. E kam 16:36 minuta. Unë kam Romanson. Kush e gjen i pari, nuk ka rëndësi nëse jeton në Shqipëri, Kosovë, Zvicër apo Gjermani. Kur këto i marrin të njëjtët këtu duhet? Po, jo të njëjtë këtu ose të njëjtë atje, s'ka problem. Domethënë diku do të tërheqin, domethënë do keni një nga këto. Po ato që janë Kenya, ku mund të tërheqin? Ato me attach ju ja çojmë ne. Pa problem fare. Domethënë kemi ato që janë në Kenya e thon Luizës. Po, imbulojmë vetëm prapë me merdhi açone. Ka perenën, ishte edhe kjo. Top 5, ka perenën. Për këtë javë, rena numër 5.
kohët e fundit ka qarkulluar lajmi se Brad Pitt ka fituar gjyshin nga ish gruas Angelina Jolie në lidhje me pronën e tyre Chateau Miraval. Madje në frëngjisë Chateau Miraval. Vetëm e ikdo. Je t'aime. Madje, moi non plus. Voulez-vous coucher avec moi? Non ce soir. Le mazhmash, le mazhmash. Avec des participations de OK Zelion. Kur flitet për Brad Pitt. Okej. Me çefa. Maksimumi ndërrohet dhe a ke të bën mirë ndërimin? Flat, thuhet nuk flat, vita erë. Jo, është Johnny Depp ai. Ka perre. Edhe ky. Ai është tjetër gjë pastaj. Atëherë, me këtë punën e faktit më marr dhe ne të makinë me dy timon me këtë pjesën e gjyshit të Angelinës së Bredit, sepse jemi bazuar tek lajmet e mrekullueshme. Ka lezet, sa të mirë që jeni. Të lutem, që na vinë nga buri morët e The Sun dhe Daily Mail. Nga buri motrës. Okej, okej. Brad Pitt e thash që ka vdekur erë. Jo, nuk dua ta pranoj unë. Madje thuhet se Brad Pitt ka fituar edhe ndaj akuzave për bullizëm. Po, më kjo fjala që është e modës. Është stinës. Po. Apo më keq akoma, abuzimin me ish familjen e tij. Por nuk është e vërtetë fare. Nuk është e vërtetë. Ende gjyq, domethënë nuk është e vërtetë që ka ndodhur këtë situatë. Ende gjyqet janë në zhvillim dhe avokati Angelina Jolie thot se gjykatësi ka hedhur poshtë shumicën e akuzave të Brad Pittit ndaj të shoqes. Mm-hmm. Ndërsa për të tjerat, ne na mbetet vetëm të presim të shohim, të presim të shohim. Okej. Okay. Ti pret dot? Unë, se kam problem fare. Ti pret apret, apo? Un pres, Fredi ti pret dot? Po patjetër, në Parizonin. Fredi pret është direkt e katra. Rena numër 4. Britney Spears tani nuk e ka me shaka, domethënë Britney Spears nuk ka vdekur asnjëherë. Po. Është lahet shpesh në dush me televizor hapur, por kjo është tjetër histori. Nuk harxhohet kjo që luhet kaq shpesh. Jo. Për njerëzit e njohur zakonisht thuren lajme për vdekjet pa zakonta. Fjala vjen në vitin 2001, Britney Spears vdiq për herë të parë. Ka treqe e thot Brett Britney. Madje së bashku me ish bashortin e atëhershëm Justin Timberlake. Kam tek dy për herë. Izi u zhbrejku deti Gorilla. Asnjëherë nuk ka vdekur as Russell Crowe, i cili nuk ka rënë kur nga malet e Austrisë. E pas ke leitmotiv për këtë emision, po, kësaj liste të gjatë i shtohet dhe Sylvester Stallone, i cili nuk ka vdekur kur nga një overdose ilaçesh. As Adam Sandler nuk e la këtë botë qoftë përkohësisht, vetëm e vetëm se na qëkër ka përplasur me një pemë teksa bënte ski në Zvicër. Kjo ka qenë një njëjtë më e keqe mendoj. Po, nuk e di pse Adam Sandler ndjen gjithmonë me ty. Po, sepse është për shkak të jo, është më mirë. Jo, e ke patjetër. Ka përshtypje se thotë në lidhje me profesionin. Me profesionin, po, shikon çëm në fakt edhe jo, Egi është me i kënçëm, mu zja dhe Egi zi Adam Sandler është karakteristikë që a jeton me një regu, me strikt, e dini, është e vërtet kjo? Si jeton? Jeton me orare, me strikt, nuk del kur nga shpia, mas punën, rigjimon me familjen. Jo, po, nuk është në këtu shu që abuzon, është mersisht me orare, me disiplin, nuk abuzon ma asë i gjë. A të ribi me qena lien? është pak e bre. Është pak e bre, edhe janë me regula shumë strikte. Që ka qom, si puna ime? Da un certo punto, ose ad un certo punto. E kuptova, e qartë. Rena numër 3. Tashi po do flas për atë që unë kam shumë preferencë, po disha femër do t'i jepesha. Kishim zgjedhur idhuj tan më duket. Jo, më idhuj sa kam më don, sa më der plenat, po më pëlqen. Ja, fjala. Se dhe Kelly ka shumë çej Britney Spears prandaj. Tashi do flasim për Johnny Depp dashur. Unë kam fiksim. Po. O sa thash Johnny Depp, e gjorë rekimin. Ka qishte. I ndos në 10 femra, 9 gjys ndotje. Ajo që është ngelë gjys bilete. Jo, më shumë. Ky është uniteti mes grave. Domethënë në historinë e njerëzimit 7000 vjeçare, i vetmi burr që fitoi argumentin me gruën Johnny Depp. Okej. Çe fiton? Me dokument, domethënë, me video. Lajmi se Johnny Depp do të blejë një kështjellë në Torino është pak i rrem në fakt. Pak fare. Në fakt aktori i minjor është pak në është parë në torineze për të xhiruar një film kushtuar piktorit të minjor Amadeo Modigliani, por nuk është parë kund, do më thënë, të bëj pazare për të blerë kështjellën e Montalto Dora. Vetë kryetari i bashkisë lokalitetit Renzo Galeto ka përgjenshtruar këto zëra. Si pas ti, gjithshka është thënë që ashtë të mëndë janë lajme të reme. Kështjellën e fjallë është përherë në qëndrë të vëmëndjes pas i ndodhet në bi ujrat e liqenit Pistono. Dhe është ndërtuar në mesin e shekullit të 12. Që kështjella është në shitje është e vërtet. Madje,
nëse ju gjendë ndonjë parë xhepi me vete, domethënë mund ta blini për 4.850.000 euro. Okej, okay, sa kemë vete? 4 milionë. Ja të pyes flas me Belerin. Po, po. Un 4 milionë kisha. Okej, okej. E sa u mërzita për këtë lajm? Për kë? Se po ta kishte bler këtë në Juventus, në Torino, më falni. Në Juventus, është në Juventus, po ta kishte në Juventus. Do ta shihnim në stadium thotë. Do kishte mosis, e, do shkonte. Po, pra, taulant i makinë me dy timon atje në në Prishtinë. Po, e përshëndesim bashkë me Vjosën. Përshëndesim, ai ka qejf që të blej një ishull në Rom, po s'ka ujë. Oh, ishull në Rom? Po, ku ka ishull Roma? E ka bërë fiksimin e taulantit me Romën, në fakt. Me sidhajë karburana. E, dajë Roma. Rena numër 2. Shpeshherë kemi thënë edhe në Club FM këtu. Po, e dashur. Që Madonna vonohet, ke e ka këtë zakonin e kesh. Madonna shqiptare. Jo, Madonna amerikane. Më pëlqen, më pëlqen, domethënë. Madonna me 2 n. Ah, okay, tregu. Ajo vonohet që të nis koncertet e saj, duke lënë publikun të presë me orë të tëra, shumë e pasjellshme. Po, është e vërtetë në fakt, me thënë të drejtën. Por arsyet e vonesës kthehen shpesh në lajme false ose në burim humori. Fjala vjen lajmi se Madonna u vonua pak për të nisur koncertin në London's O2 Arena. S'është i vërtetë. Arena në 2 të Londres ka dhënë koncert mandin i shtullës, kot, me thënë. Të thash Peter në live. Por arsyeja e vonesës le disi vend për diskutim. Sipas ajesave thuhet se Madonna u vonua pasi po ndiqte telenovelën London's O2. Ah, të gjithë lumet rrjedhin. Shikoj Madonna ka dhe moshën me thënë. Më mirë tani. Që i takon të takohet të ndjek telenovelat. Kjo është thjesht një gënjesht, Rama. Po bënte gjëra të tjera, si fjala vjen, po ngrohtë zërin që të stononte sërish plot charm siç ndodhi rëndom me koncertet e saj. Po vezë kur ngroh kjo. Ma tani nuk u bësh gjë, po po ngrahesh po. Po na le graj jemi flasim çik. Po i mos prek mos më shmendet tani. Mos të fare. Ajo i ka rregulluar gjërat e veta. Po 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 po. Freddy na e mbyll gojen. Rena numër 1. Tani e vet, tani e vet. Bëj çat dush. Keni preferencë? Si Tarkani, e bën dot si Tarkani. Marim një Xhelile di bën këtë, sa i jeton në Turqi. E ka vezë plot. Është përhapur fjala se aktoria Emily Blunt vuan nga xhelozia, por jo nga një personi, por një grupi njerëzish, madje një komuniteti të caktuar. Po. Thuhet se Emily Blunt paska thënë se vuan nga xhelozia ndaj punojësve të McDonald's, të cilët sipas saj bëjnë një kombinime të çmendura ushqimore gjatë periudhës që kanë pushimin e drekës apo pushimin e shkurtër që u takon. Pra, neve na japin ato hamburgerë dhe shpirt ta kombinojnë. Po normal në Shqipëri vjen gjëra ato cilësia tret. Po pra. E para thot se sido që ta kombinosh ushqimin e McDonald's është për herë the same fit. Je fit. Po pra, je fit. Of course. Dhe e dyta, asaj me siguri i pëlqejnë suflaqet. Domthon ajo nuk ka asnjë lloj xhelozie për punonjësit e McDonald's. Fakt suflaqet e më të mira të McDonald's. Është shumë e sikletshme domethënë. Ja, dhe më të shëndetshme. Tani un kam një pyetje lingvistike sepse ju të dy merrni vesh edhe nga gjuhësia apo jo. Patjetër. Nëse themi digitale, sipas rregullave të reja të jo, apo se vendosin është me parlament gjuhës po. Pra i themi digitale. Xhelozi si themi xhelozi? Po mund t'i themi. Po un për këtë digjitale. Sa bukur do ishte kënga e asaj xhelozia që e ka shkruar Piero Ciago. Po, e kam rastësisht. Edhe kopshi botanik, nuk është më botanik, është botanik tani. Ka ndryshuar. Edhe alkoolit, nuk i themi më alkooli, themi alkool. Kjo që prej 2013. Po, operativës. Çikur APD nga pushteti. Po. Çikur APD nga pushteti. Un nuk e kuptoj në fakt të pjesën e. Elvana Gjata, imagjino Elvana Gjata duke kënduar xhelozia. Elvana Gjata. Po, pastaj ka pas. Po Gjata e di. Është vetëm rregullat e dreshkimit. Megjithatë digit do të thotë shifër ose numër. Ashtu ë. Numerike. Do bën të çik sens. Në fakt në tingëllim digjit është më kohë më kohë. Po pse ke këtë fiksim? Më janë rritur vetullat edhe dua sfidoj Skënder Gjinoshin. Nëse nuk është problem për ju. Absolutisht fare. Po fakt tingëllon më mirë se tingëll kur thotë DJ. DJ. Jo DJ. Për shembull, jo se kam edhe për shembull, po DJ. Je fit diskut play, ë? DJ është më mirë. Se di domethënë mua ne do ta themi sigurisht s'na pëlqenëre. Po kur ta shkruaj do të shkruajmë si duhet. Po Gjigji le, moj Gjigji le. Po Gjigji Dalesio. Që e ka emrin në gjat. Në gjat, po. Gjati, nuk i themi gjati. Nuk i themi gjat, po një gjat, gjati. Gjati. Sa dilema për të zgjidhur. Fredi ti shqyrt nuk e ha si x, domethënë me mend ishte Fredij. Po i thon Fredij. Roni është James Dio, e ka zgjidhur. Roni James Dio. E ka zgjidhur, është në rregull. Ka perenën, por tani është momenti për të zbuluar fituesit.
Jo, unë them që ti lexojmë edhe një herë të dyja variantet. Po pritje, prit se kemi bërë përgatitje, kemi bërë se ky program vërtet prodhohet nga Club FM edhe prodhojmë dhe siglat. Po kemi faktorë edhe në bashkëpunimin e faktorëve. I kemi të gjitha. Na mbështet kush? Bashkimi Evropian se gjithmonë. Sa them mirë këtë. Kush na mbështet? Bashkimi Evropian. Ah, tani po, tani është shumë mirë. Kuici, Kape Renan. Tani çfarë doni prej meje? Tani pretendon sigurt ti lexojmë edhe një herë këtë variantë. Por ta bëjmë ndryshe, që ti ngatrojmë njerëzit sepse ne nuk e dimë kush është Arena dhe kush është e vërteta. Mos ta fillojmë me Gretën, por ta fillojmë me Egin. Un jam ready to take off. Keni një preferencë? Era fundit që ju them. Jo, un kam një preferencë kësaj radhe, domethënë. E ke parasysh Xhare Shadin që ngordi Pela? Në film. Po. Ai është Tiranës. Po. E do kështu. Si Xhare Shadi. Para ca kohësh, ylli popit Keti Perri o venos në qendër të fashëthemeve pasi humi kontrollin e qepallës, i cili e ra si kapak misynin e djath gjatë i koncerti duke i lon pa lafet gjith. Vet Keti Perri thyu heshtjen lidhe me incidentin, par pas sukses. Analistët e imazheve folën me mjekët e specializum, cili duke pa pamjet harrin përfonimin se artnisja duhet me shku të i mjek. Neurolog biles. Ja. I specializuar bile se ma kanë prerë shokët. Klum goja. Pasi po rrezikos smundje cerebrale natyrës serioze. Ju ventuzi me Milanin. E kuptova. Hija mirë, ja. Me shnet si ka qen? Mirë. Po, pra, rritet në lavdi. Vetëm me pi do. Sa fjali e bukur kjo. Po. Pas ka ardhur një mesazh, kështu që po. Do ta lexoj. Po thjesht doja të ndaja me ju tash. Me mesazh me hyje. Jeni hyje gjëra të tilla. Atë ka mundësi të shpresoja si pamjen që ke përballë. Atë po shpresoja, por në fakt është mesazh i orëve të para të mëngjesit, kështu që nuk dua ta lodoj për cilin program, po lexon vetëm. Taulan balla me presh. Okay. Po mirë. Kaperrenën. Okay, varianti im që nuk e dim nëse është i vërtetë apo jo, po ju duhet gjeni të rremin, është i tillë. Para disa kohësh ylli popit Katy Perry u vendos në qendër të thashëthemeve se kishte humbur kontrollin e qepallës. Greta apo Katy Perry? Absolutisht Greta. 100%. Faleminderit shumë. Faleminderit. Sa vjet ke martesë? Rreth po shkoj 10 avash. Ah, mirë ke, herë 3 un. Ti 39 vjeç. Pra ne mbyll vetë. Po. 39 vjeç. Okay. Vetë Katy Perry theu heshtje në lidhje me incidentin. Artistja i shqetësoi të gjithë duke thënë se ai moment të jetë i çuditshëm ishte pjesë e show-t e shfaqjes. Ajo nuk ka asnjë problem me syt, çepallat, vetullat, por e përdori këtë moment për të promovuar eventet e tjera të saj që e presin publikun e të ardhmen. Tani po na është kush na ka rrejtë, më kush ka thënë të vërtetën nuk na duhet. Na duhet kush është Rena Caku, Greta apo Egi. Domethënë kjo është arsyeja që ju duhet na shkruani 069 20 70 222 ose në Kosovë plus 383 49 55 11 44. Dhe nuk po ju urrejmë, po mesazhe ka pafund. Domethënë ne kemi rrejtë njerëz. Po. Vërtet ne kemi kaperrenë, po ne jemi njerëzit. Nuk po i menaxhojmë dot mesazhet. Domethënë vetëm mesazh sa ça hyesh, jeni ju të klubit të mëngjesit. Zit centrali. Ka edhe mesazhe që kanë nisur të komentojnë edhe për lajmet e tjera të rreme që ne kemi treguar, lajmi politik, lajmi ekonomik. Po, janë të rreme të gjitha, domethënë janë të faktorë. Ato të gjitha ishin të rreme. Atëherë un jam në kërkim të së vërtetës. Ne duhet ta themi se cili është varianti i rrem apo jo. Patjetër. A mund të paraqitet vetë gënjeshtari këtu? Paraqitet gënjeshtar. Pse ke gënjur? Un kam gënjur. Po. Molla nuk flasim fare dha. Nuk flas me shkrim, jo, lutem mos ta bëni siklet vlla. Mos më kapni pa përgatitje, ju lutem. Varianti rrem ishte i Egit. Po si zgjedhor gjith ky burr si Tarkan. Nuk ishte Egit, duhet. Atë e për dikë madje. Nuk e thon tani. Dikush tregon se unë kam parë vet video Greta gënjen, më vjen shumë keq për juve, më vjen shumë keq. Mos i besoni Katy Perryt, mos u besoni këtyre videove që shihni vërtet. Gënjen Greta, jo, nuk e ka gjetur aseni Tiran. Versioni... Po që Greta ty të marim për gënjeshtare? Ti e një vajzë e versioni brisht e bukur dhe thjesht. Nuk e di, më kele, si se ka golfi, si qani. Atër, dikush tjetër nuk e ka gjetur, asë zotria me 098. Oma, e ka gjetur një rja për? Varianti Remi Gretës, jo, janë të gjitha të gabura, e diri tani është hera e parë që ndodhë kjo. Nuk ka mundësi. Atër,
Okej, okay, bëjmë muhabet bashkë sa ta gjej vajza. Patjetër, patjetër. Çfarë ka bënë gjë të bukur? Paska vdek edhe ky tjetri. Na zjeve pa lëng. Po kush ka lindë më vëlla? Po Morgan Freeman, më paska vdek i erë. Po, kush ka lindë më zotrin dashur? Fake news, më nuk është faji im, nuk është faji. Le të s'ka dhe lesë se bëjmë njerëzit korfuz. Korfuz. Pak se duhet gjen kush ka gagënjy tani, i futet TikTok arrit, këtu ka rrit atje, ka rrit atje. Po edhe muhabet për smari. Si po duket parlamenti sot? Horoskopin e njeh. Po sigurisht, po merrin e njeh. Moti, e ke parë? E njoh po. E ke marr. Ja pra u morën vesh. Atë fituesi i kapë Renën. Qi fiton një orë. Rena kapsi i sotëm, që fiton. Romanson Gary Valdi Watches ka një emër shumë interesant, zotria quhet Bektash Balozi. BB Big Brother Bektash Balozi. Presidenti BB, mos e harro Better Breakfast. Ajde, notorious BB. Me numrin e telefonit në fund 691 urime keni fituar një orë nga Gary Valdi Watches, të cilën mund ta tërhiqni çdo ditë e njëjtë në redaksinë e Radios Club FM, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, nga ora 15 deri në orën 18. Mirë, faleminderit shumë Greta, ke bërë një punë shkëlqyer. Si gjithmonë, si gjithmonë. Ju duash. Do të thonë që ka vdekur edhe Kirk Douglas? O zoti, po fërkohen kopshtat tash. Po, po. Me çakemën. A ke pudër paktën? Po përmendë Kirk Douglas. Dgjoj, nëse të bëjnë të vdekur, ta dish që je aktor i madh. Kërku hiku 103 më. Ma harroj, ma harroj, harroj. Flinte një herë në javë, flinte te u bori shtëpisë në çadër. Jan janë lojë të dieta po, po, që funksionojnë tani. Kërku është jo, e ngatroj me të. Michael dhe çuni vet. Po, kërku është po, duhet të jetë. Po, jeton më apo? Ai çuni vet është Vieri Catherine Zeta Jones. Po, po, pra, po, pra, po. Me 103 pra kanë truhet, po. 103, 103 harroj. Me tre shifra. E harrua ata komunale, se harrua fare. Po, po, po. Muan pëlqeu jashtëzakonisht shumë ky quiz i ditës së sotme, me sa duket pas kërkaqen disi i vështirë që patëm një raport shumë ndryshe nga herët e tjera. Gjitha përgjigjet ishin të gabuara, po thuajse. Kështu që vëmendje ju lutem, këto orët tona janë. Si kishte Bektash kush? Bektash Bektash Balozi. Balozi, domethënë nuk ka mundësi. Por zot, Balozi. Unë jetoj në Gjermani, thotë, mund dërgoj një familjar patjetër të paraqitet me një kartë identiteti. Në Gjermani, alles gute. Po, alles gute, faleminderit që na ndihni. Gjermania, merr mend se si duhet ta ket me Bektash Balozin. Ta ket mirë shumë, domethënë. GEBB me inicialet. Atëherë nuk na mbetet gjë tjetër vetëm se t'ju përshëndesim, t'ju themi që dëgjuat Kape Renën në Club FM Shqipëri, Club FM Kosovë dhe kudo që kemi aplikacionin tonë në Radio Club FM. Mund ta dëgjoni gjithashtu çdo të njëjtë nga ora 16 deri në orën 17. E keni edhe variantin live, do ta keni edhe në YouTube shumë shpejt nesër duket ose pasnesër maksimumi. Mos haroni edhe një gjë tjetër që ky program prodhohet nga Club FM me mbështetjen e Faktoje dhe nga kraja e Bashkimit Evropian. Wow. Paçim dhe kujdes gënjeshtrat. Ungi tentën tjetër, pas pak në Kosovë është vjosa me taulante, me makinë me dy timon, ndërsa në Tiranë Keli me Gretën, vrum vrum. Ky program prodhohet nga Club FM në bashkëpunim me Faktoje.al dhe me mbështetjen e Bashkimit Evropian.